Përmbledhja e poezive Herbarium i Bobullimave me autorësi të publicistit Ferizajës Gjeladin Regjepi ka pasuruar letërsinë bashkohore jo vetëm të Ferizajt, por edhe të gjithë Kosovës, thanë kritikët dhe artistët e poezis, gjatë promovimit që umbajt sot në Qendrën e Kulturës e Ferizajt. Për këtë liber, u tha se është një mozaik poetik i autorit Gjeladin Regjepi, në të cilin janë futur poezit e shkruara nga ai në një periudhë në mëse mbi qerek shekulli. Redaktori i këtij libri, Sabit Rustemi, vlerësoi se poezitë e autorit janë ato që ky të jetë libri i poezisë më i mirë i viteve të fundit. A është libri po nga 70 botime që kemi bërë deri tash, ku realisht nuk ka mund ta heq asnjë shkrim të vetë. Po them asnjë shkrim të vetë dhe nuk du ta agresoj, po viteve të fundit me letërsinë shqipe në Kosovë nuk po shkoj më gjatë. Po libër më të mirë të poezis, dhe sa po thëmë në ndimje në personal, kam edhe libat e mija, po prasysht nuk është votuar. Recenzenti Faruk Tasholli tha se Gjeladin Regjepi për mes këti libri ka dëshmuar se është njëri ndër poetet më të mirë të letërsis bashkohore. Te Gjeladin Regjepi është një veçanti krejt tjetër, i përmeni dhe Saviti, është kur kë nuk është nërështruar, që poezin të bëj programatike në atë kuptimin deklarativ. Por edhe e fjala patriotike ka dalë për mes fjallëve poetike, jo për mes parullave politike ose parullave poetike. Pra ndaj poezia ti është e qëndrushme dhe u disa are këmë cekë në biseda ndryshme, në portale ndryshme, po edhe në një parathënje shkurtër, shumë të shkurtër që këmë shkru për te, që është një nga poetat më të mirë të letërsisë shqipe bashkohore. Edhe këtë me klasie dhe edhe me kompetencë. Vargjet e autorit Gjeladin Regjepi janë mjaft mirë të ekuilibruara, por gjithashtu janë bubullim e shpirtit poetik dhe të një pjekurie të lartë artistike, vlerësoi kritiku Kemail Aliu. Edhe pse libri ka një shpejtë të stabilizuar kundë krye, konsideroj se poezitë e ciklit ditorin që shkova janë analizimet më të sukseshme të mbon libri, ku poeti përveç tjerave dëshmon edhe një konkordancë të balancuar të dy trajta të ligjërimit të tij artistik si karakteristikë e tij krijuese. Ky libër verifikon bindjen time për poezinë e bukur që arrin të krijojë poeti Gjeladin Regjepi, një botë artistit për plot bubullima, bubullima të veçanta të një shpirti poetik të mbesishëm dhe me pjekuri të lartë artistike. Ju falenderoj. Këtë event e përshëndeti edhe kreu i komunës e Ferizajt, i cili kujtoi që me autorin njihet nga koha e studimeve, derisa tha se që atëherë e njeh si autor të poezis. Kjo ka qenë arsye që ne vim kështu nga njëjta fushë dhe kemi studiu bashkë në letërsi, për kësaj rrodhe ku morë me një dashurit veçanë, sepse kemi të bëjmë me promovimin e librit të njërit nga miqtë e mi, cilin për njërje në cilin e kam kështu si vjetë për të 20 vjetë. Dhe në thonë, ka 20 vjetë që njemi bashkë dhe është shumë e rëndësi që më në fund Gjela kështu për realizohet në fushën e vetë për shkak se që 20 vjetë ka të regu që është një nga talentet më të mëdhenjë që ka pasë të realizohet në fushën e poezisë, por që për fatkeq është ndër më të mëdhenjët që ka neglizhuar talentin e vetë. Vet autori me modestinë e tij i emocionuar falenderoi të gjithë ata që ndihmuan ta botoi këtë libër, sikur edhe ata të pranishmit që e nderuan me prezencën e tyre në promovimin e librit të tij të parë.